na ka ndodhur edhe me na kthyer pjollën komplet si se se ke cufa. Po ka ndodhur edhe me kthy pjollën e ka hangur ungji. Po. Se na ka erë çesëm si tha cufa në bozneve që shim tërpiona. Po dam gurmona. Edhe çesëm edhe sasinë çesëm çashtë. Po. Edhe ka ndodhur që ka hangur gjysën dhe ka kthy ka hangur vallaj. S'pom pëlqen. A mu kish pas mundësi ma bon pak ma të langshëm ose diçka ne. E ka gjetë një arsye, arsye veç që me mos me pagu ose diçka të tillë. Po dhe po e di, ama ka plot si njerëz. Po kjo që është që cekom kur të munduhesh me bon mas mirë ti. Po. Del bakja dështem. Kështu që shumicën e rosteve e bojna qysh, e bojna për mishteri, për shefin, për punturin, për krejt, njejt, që me dolin gjithmonë recepta e njejt. Si mas me posë edhe dalime që, apo e merë dhe gruja, merë dhe migja, merë doja, e ja, mas me posë dalime. Ama dikur ka qef mi abu një dalim, është vogël sa te. Ja, një majdanës me aqit për, një majdanës me aqit për një të maqe. Ka ndodhe në kod pauzës që konë raste që i kom tonë mësëm hajde në kod pauzës, aman. Po. Hajde mas pauzës ta bëj për qefi, nëse veç për dënë me ta bëj ta mën për qefi, edhe pse përësi gjithmoni këmë bëj për qefi. Po dhe. Po ta mën për qefi është jashtë pauzës. Ani, ani. Po veç, a e din që thunë, kur e do në dikon, krejta do tjetë të mbani, jarë pauzë, so ta shgarë një person special, gjysore veç për to e kom. Tëre, kanë thonë që dashuria fillën pisë të mokut. Edhe, one jam i martuar, edhe gruja e më dashuru në pjata të mija që i këmbohane, se gjithë e këmbohane më dashuru. Edhe... Shtu, ta shikur të... Tena nuk e këqire, tena nuk e kanë zërë më dashuru, femna. Sepse... Pjata flet vetë. Barku, thot, nuk shkan barku më është valoj. Qire, që që a i keni ju dy për parësi. Hajde. Femna të thonë që dashurohen me vesh. Ato që ju thuhet e djemët, din me zgjedh fjallët, ju i keni dy, edhe pjatën, edhe gojën. Alla po, dy e da. Do më thonë, ja ju me bu femna! Ja, nësë. Unë e kjo po, edhe cufën e kena shti që tash në rrënë. Qa, cufa? Më maga në greko. Halo, në greko. Halo, në greko. Kjo nuk ka vakto, Astrid, a ekipa në përmallën. Sa bicikla, sa. Kjo nuk sa bicikla është, kësë në nëzën kërkush edhe më vrapë që pu thu. Qysh me të nëzohën të jo të ufë në përmallë? Valla, njerë për njerë problemë. Sa faj që i gati? Njerë e këmë tonë rogovë, qështë? Qysh? Njerë e këmë tonë rogovë, që atë? Te a? Në të rosti. Ani? E qështë? A ke mirë? Po, po, mirë. Arazoka të qëllë. E, a keni, a ju ka ndonë në herë me ngatru krypën me sheqerë, kësi mi qitë njonën vend tjetërës? Po qyshjo. Valla po. Që ta kallë të një? Po marë qyshjo s'kanë thonë. Që pjalloj në Armendit fjallën. Shonë ti vjen e marë një farë shërbejta, atin për koktela. Po. Edhe erdhe një për në shqiqer, edhe ja ka qi dyko shkryp, dhe në shqiqerit. Edhe tash... Pa dashje. Pa dashje. Po. Edhe e marë në atë sirupin që e bajqë për koktela, e anesin ato të marë koktela, kitë mishteria, që a bon koktela të... Gjek, për në do. Ka ndohet që kjo nasë. Të pi të kila. Në kërë dhe të prutam. Ja, në ka ndohet që kjo rasë, tani mokë shtë e vjo. Unë e kom një rasë me Tomë Lërez, që bujna të shpia, venë që qire të kom përdor krypën. Ku, ku? Peshë di që ka të juru, buja njerëzë. Jo ta me krypëmojnë, të në gjakovës. Ama... Ani se të më lërizi hodë dhe me krype? Mu, në gjakohë hodë duhet me krype mua. Unë e për vete bëj të më lërizin matë ëmëll. E unë e qëtë. A dipse gjakovorta, a dipse hojnë lërizin me krype? Ja. Se menojnë që janë shumë të mëllë. Me dhe me kësë kemi nevoja për shiqerë. Me kësë kemi nevoja për shiqerë, sa bja dhe s'pu e shiqerë, dhe ruhet për mësë të mori Selina. Se arë qitin porat. Për meri e gjogën. Për meri.